Ndërsimi i Bashkimit Evropian nuk është dhe nuk mund të jetë premtim parazgjedhor i cili asnjëherë nuk do të realizohet. Ne i kemi dhënë detyrë vetes që të realizojmë atë deri në vitin 2030, deklaroi sot kryeministri Dimitar Kovacevski gjatë konferencës së vjetore të qeverisë. Ai tha se vendi ndodhet sërish para vendimeve të rëndësishme për ardhmërinë evropiane. Tani jemi para disa vendimeve të nevojshme, të vërteta për disa të leta, për disa janë të vështira. Por të gjithë ne, vendime që bartin përgjithësi, pasi që është ky vit, i vendimeve shumë të rëndësishme të brendshme vendore, si me këdhe në çfarë mënyre, së shpejti dhe me cilësi të vazhdojmë në rrugën e progresit, pikërisht në vitin 2024 është vit kyç për përshpejtimin e reformave dhe integrimit të përshpejtuar të tregut të Përbashkët Evropian për antarësimin të plotë në Bashkimin Evropian, tha Dimitar Kovacevski, kryeministri i Maqedonisë. Ndërkaq që zëvendës kryeministri i parë Artan Grupi duke folur për ndikimin rus ta se vendi jo ndër vite, po përballet me sfida që kanë vetëm një qendër të Përbashkët të jo stabilitetit dhe kjo është Rusia. Eksponentet rusi kemi gjithkund, për të përfshirë funksionin më të mirë të kësaj qeverisje dhe miqësinë mirë me gjithë aliatët tan, ndaj me frontin evropian po bashkojmë forcat dhe po ruajmë atë që kemi krijuar me mund, po bashkunojmë për të ndërtuar në një të ardhmë më të mirë, një shtet me tapi për të gjithë. Sot shteti jonë është partneri NATO-s, kemi dyert të hapura në çdo vend të botës, në çdo institucion botror. Ndaj, vetëm fronti evropian jep fund ndikimit rus në vendin ton, tha Artan Grupi, zëvendës kryeministër. Ai shtoi se diplomati amerikan O'Brien porositi edhe dje nga shkupi se me rëndësi janë për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Europa, ndaj varet nga të gjithë ne së bashku ku dhe si e duam vendin ton të Përbashkët.